Në Shtetet e Bashkuara u mbajtën zgjedhjet brenda partive në ato që njihen si Super e Marta në 16 shtete dhe një territor amerikan, nga Alaska në Kaliforni, nga Vermont dhe Virginia, të cilat u dominuan nga Biden dhe Trump. Presidenti aktual i Shteteve të Bashkuara Biden dhe Donald Trump siguruan fitore në zgjedhjet paraprake shtetërore që u mbajtën brenda partive të tyre, duke bërë edhe më të mundshme një revansh mes tyre për shtëpinë e bardhë në muajin nëntor. Me mbylljen e votimit në të gjithë SBA-n, Biden fitoi garat e nominimit të demokratëve në 14 shtete plus Iowa-n, ku njerëzit votuan me postë. Ndërkohë Trump fitoi në 12 shtete republikane duke forcuar më tej epërsinë e tij ndaj Nikki Haley-t, ndonse ish ambasadorja e SBA-s në OKB parashikohet të ketë fituar në Vermont. Trump e përshkroi atë si një ditë të mahnitshme dhe nisi një sulm ndaj Biden, i cili u përgjigj në të njëjtën mënyrë, duke këmbgulur se demokratët do të fitojnë presidenciale 2024. Ish presidenti amerikan fitoi votat e republikanëve në një dyzinë shtetesh, duke përfshirë Kalifornin dhe Teksasin e pasur me delegat, duke lënë mënjan ish ambasadorin e OKB-s Nikki Haley, rivali e tij e vetme e mbetur, e cila nuk ka më një rrugë të qëndrueshme drejt nominimit. Qytetet tona po pushtohen nga krimi i emigrantëve, tha Trump, megjithëse të dhënat e krimit nuk e mbështesin këtë pohim. Në një deklaratë, Biden përsëri e cilësoi Trump si një kërcënim për demokracinë amerikane. Rezultatet e sotme i lënë popullit amerikan një zgjedhje të qartë: a do të vazhdojmë të ecim përpara, apo do të lejojmë që Donald Trump të na tërheq prapa në kaosin, ndarjen dhe errësirën që përcaktoi mandatin e tij në detyrë, tha Biden. Emigracioni dhe ekonomia ishin shqetësimet kryesore për votuesit republikan, treguan sondazhet në Kaliforni, Karolinën e Veriut dhe Virginia. Shumica e votuesve republikan në ato shtete thanë se mbështesin deportimin e emigrantëve të paligjshëm.